Mirëmëngjes, më pas martën sot në datën 15 korrik 2019, sot dëshirojmë që të besojmë në diçka më të madhe se ne, dëshirojmë që të jemi më kurajoz, të jemi më të gatshëm për të marrë për si për aventura, për të patur më shumë besim të vetja dhe për të përmirësuar në përgjithsi. Duke qenë se kemi kaluar një moment ku Dilli dhe Plutoni ishin në kundërshtim me njëri tjetrin, kjo të tregon se mund ta kemi pak të vështirë që të performojmë apo të japim një lloj performanse punën për gjithësi aty fokusohet të mirë edhe të saktë diçka që na bën që na jep vërtet arsye për të ndjer krenar. Megjithatë, pra shkosa fokusohem më shumë tek ndjesia, do të thotë që është thjesht të shikoj derisa të kemi mundësinë që të rritemi mjaftueshëm për të dhënë atë performancën që ne duam të japim në punën tonë, cila do qoftë ajo. Kjo është energjia e përgjithshme, kalojmë tek parashikimi për secilin shenjë. Për shenjën e dashit sot do ndiheni në një formë shumë të mirë, për shkak se jeni shumë të emocionuar dhe të entuziazmuar për të shprehur kreativitetin tuaj. Është një ditë gjatë cilës veçanërisht në pjesën e parë të ditës do jetë pak e vështirë që të tregoni të vëmendshëm ndaj detajeve, veçanërisht nëse keni vëmendjen e shkëputur apo të ndarë mes dy gjërave ose më shumë se dy gjërave. Është një ditë gjatë cilës në dashuri mund të ndjeni të pasigurt, edhe në përgjithësi mundet që edhe ju dhe partneri të ndjeni pak të larguar, të distancuar në formë ose një tjetër për njëri tjetrin. Përpiqeni që të bëni diçka që do ju inkurajojë edhe të ndani vizionin, iden tuaj me njerëzit e tjerë, sepse kjo është diçka që mund t'ju kthehet në një formë shpërblyese. Kështu që përpiqeni të keni tregoni besimin tek vetja edhe kur rrethanat duket sikur ju vështirësojnë pak këtë. Por shenjën e demit, veçanërisht në pjesën e parë të ditës, do keni pak të vështirë që të fokusoheni. Do jetë shumë sfiduese që ta çoni në fund një punë të caktuar, edhe në përgjithësi të ndiheni shumë konfuz lidhur me një marrëdhënie të caktuar ose me disa marrëdhënie, edhe kjo do ju bëj shumë të vështirë që të merrni një vendim lidhur me hapin tjetër që duhet të hidhni normalisht. Është një ditë gjatë cilës do ju duhet që të tregoni të qartë edhe të mendoni në mënyrë të kthjellët, por do jetë e vështirë, veçanërisht sepse ka shumë tensione përreth edhe mund të jetë ende e vështirë që të merrni atë vendimin që ju duket se duhet ta merrni sa më shpejt. Për shenjën e binjakëve, është një ditë gjatë cilës mund të keni ide të shumta, por aftësitë për të organizuar, veçanërisht në pjesën e parë të ditës, do janë shumë të ulta, mund të ju duket sikur bisedat mes jush edhe njerëzve të tjerë nuk kanë shumë kuptim, nuk kanë ndonjë qëllim të madh, edhe bëhen të mërzitshme, mundet që të ju duket shumë frustruese puna rutinë. Është një ditë gjatë cilës do i vini në pikpyetje planet tuaja, edhe në qoftë se diçka po ju konfuzon tani, përpiqeni që t'i jepni vetes pak kohë që të merrni përgjigjen që ju duhet, edhe në mënyrë që kur të hidhni hapin tjetër ta bëni të informuar. Por shenja e gafores gjatë pjesës së parë të ditës mund të ndiheni pak të mërzitur apo të lodhur prej kësaj ndjesisë të paqartësisë, pavarësisht se është diçka e përkohshme dhe e menaxhueshme, do jetë veçanërisht shumë sfiduese në aspektin e financave dhe aty mund të ketë disa njerëz të cilët sillen në mënyrë jo plotësisht etike apo korrekte me ju, ndoshta sepse ju mbajnë fshehur një informacion të caktuar, por nuk sillen në mënyrë të sinqertë. Është një ditë gjatë cilës mund të gjeni më shumë kohë nevojave tuaja shpirtërore dhe emocionale. Përpiqni që të mos mendoni tepër për çështje që kanë të bëjnë me materialen, edhe më shumë ato çështje që kanë të bëjnë me pjesën tuaj emocionale nëse keni mundësi, sepse kjo do ju ndihmojë që të jepni zgjidhje atyre gjërave që janë praktika. Për shenjën e Luanit është një ditë gjatë cilës veçanërisht në pjesën e parë të ditës perceptimet tuaja mbi njerëzit e tjerë do jenë pak të paqarta, ndoshta edhe pak të mikulluara për shkak se jeni më shumë duke menduar për gjërat që dëshironi që të arrini sesa ato që po bëni tani. Mund të që me njerëzit të flisni për dëshirat tuaja, shpresat të ndërtuara tuaja, por njerëzit mund mos ta kenë as të qartë atë se çfarë po thoni. Ndoshta do ishte më mirë që të tregoni pak më të rezervuar mbi atë që thoni edhe mbi atë se si e thoni. Gjuha e trupit do jetë shumë e lezueshme për të tjerët tuaj, kështu për gjuha e trupit tuaj sigurisht, dhe është një ditë gjatë cilës do ju
këshilloj që të prisni pak kohë përpara se të dilni në përfundime, pi njerëzit mbi situatat. Është në përgjithësi një periudhë gjatësisë, këshilloj që të mos merrni vendime të rëndësishme, duke qenë se më kurrë që zbrapsë, të është diçka e cila zgjatet në fund të këtij muaji. Për shenjën e përgjyreshës, veçanërisht gjatë pjesës së parë të ditës, do dalloni një lloj mjegulle, mjegulle e cila ka të bëjë me paqartësinë për të parë se si më të zgjidhni disa probleme të caktuara, ato probleme të cilat kanë lindur në të shkuarën, tani do jenë edhe më të rënda, ose në sensin që do ju duken pak më të vështira, më të rënda për të zgjidhur për shkak se i bashkohen me problemeve të cilat kanë dalë më vonë. Është një ditë gjatë cilës njerëzit kanë tendencën që ta mbajnë informacionin për vete dhe mund të jetë pak e vështirë që të gjeni një mënyrë për të kapërcyer pengesën që keni për të kapërcyer. Me kalimin e orëve të ditës, veçanërisht në fundin e ditës, do i keni më të lehtë që të merrni disa vendime sepse disa përgjigje do vinë, por këtë ndodhi ndoshta atëherë kur mendoni se nuk keni më shpresë. Përshtatja e peshorit është një ditë gjatë cilës është shumë mirë që të bëni një lloj pushimi prej të bimenduarit edhe të analizuar në mënyrë të tepërt. Është një ditë gjatë cilës mund të ndërtoni ura komunikimi me njerëzit e tjerë nëpërmjet gesteve tuaj, nëpërmjet komunikimit tuaj, duke i thënë që kanë rëndësi për ju, edhe është një ditë gjatë cilës mund të ndihni shumë energji prej njerëzve përreth. Kështu që edhe nëse njerëzit për momentin mund të mos ndihen shumë në formë për të komunikuar apo për të kuptuar ose nuk duket se janë shumë të fokusuar, ju mund të t'ja arrini që t'i bëni për vete edhe gjithashtu të ndërtoni diçka e cila do jetë fatgjatë në marrëdhënien tuaj me disa njerëz të caktuar. Për shenjën e krepit, pas pjesës së parë të kësaj dite, është një do vini moment gjatë cilit emocionet tuaja personale do ulen, do jenë më të qeta. Është një ditë gjatë cilës mund të ndjeni se mund t'i çoni gjërat deri në fund edhe mund ta shfrytëzoni ashtu siç duhet energjinë tuaj kreative. Edhe në qoftë se keni lënë pa kryer diçka që mund ta kishit bërë më parë, por jepet mundësia që ta bëni edhe tani nuk do e lejoni që kjo mundësi t'ju shpëtojë nga duart. Për shenjën shigjetare, gjatë pjesës së parë të ditës ka më shumë mundësi që të mos merrni me shumë punë, edhe të lini ndoshta edhe pa kryer, por është gjithashtu një periudhë gjatë cilës mund të humbisni disa mundësi të mira, kështu që përpiqeni që mos e bëni këtë gjë ose nëse punoni, ka mundësi që të mos i shikoni me qartësi disa detaje. Është një ditë gjatë cilës ka më shumë mundësi që të ndryshoni mënyrën e të menduarit, mënyrën e zakonshme të menduarit, edhe të shikoni nëse mund të merrni konsiderat një ide apo mënyrë të re të konceptuarit të gjërave, gjë e cila do i bëj mirë edhe ju edhe njerëzve përreth jush. Do keni mundësinë që të tregoni më kreativ edhe më origjinal, kështu që përpiquni që nëse ju vjen një mendim ta shkruani apo të bëni diçka për të ndarë me të tjerët talentet tuaja. Për shenjën e bërçapit, pjesa e parë e ditës është një pjesë e cila tregon se me më shumë mundësi me aspektet planetare që janë do ndjeni shumë të konfuzuar edhe në përgjithësi nuk do doni që të merrni përsipër përgjegjësi ose nëse ju vjen si ide nuk ju sugjerohet sepse mund të mos e shikoni se çfarë po merrni realisht përsipër më shumë se mendonit. Do ishte shumë mirë sikur të kërkoni dhe përmendimin e njerëzve të tjerë. Pas pjesës së parë të ditës do jetë më lehtë që të reflektoni në pjesën tuaj emocionale edhe gjithashtu të pastroni emocionalisht prej disa emocioneve apo tensioneve të cilat ju kanë shkurajuar gjatë pjesës së parë të ditës. Për shenjën e Jurit, sot është një ditë gjatë të cilës ju sugjerohet që të bëni një hap pas thjesht për të parë gjërat në një perspektivë më të mirë. Është një ditë gjatë cilës gjërat do shkojnë mirë vetëm pas ti të ndjeni një lloj presioni shumë të madh brenda vetes edhe përreth. Është një ditë gjatë cilës do ju inkurajohet brenda jush dëshira për të folur i pari apo e para, për të qenë më aktiv në komunikimin tuaj me njerëzit e tjerë. Është një moment gjatë cilit miqësit edhe të gjitha llojet e marrëdhënieve ka më shumë mundësi që të forcohen edhe për këtë arsye do ndjeni
është shumë të inkurajuar për të vazhduar përpara me çështjet që lidhen me punën tuaj, me karrierën tuaj. Për shenjën e peshëve, sot më është një ditë gjatë cilës mund ta ndjeni edhe vetë që ju duhet pak më shumë kohë për të marrë një vendim të rëndësishëm, edhe bëni mirë që të merrni pak më shumë kohë për ta marrë këtë lloj vendimi. Sot është një ditë gjatë cilës mund të jetë pak e vështirë nëse veproni impulsivisht, duke patur parasysh se keni shumë mundësi për të krijuar kontakte të rëndësishme me njerëz se cilët kanë mundësi që të ndikojnë në realizimin e ëndrave tuaja. Keni parasysh këtë gjë, përpiqeni që të jepni një përshtytje sa më të mirë dhe sa më të qetë, por është diçka e cilës gjithashtu sugjerohet që të bëhet atëherë kur ndjeni sikur jeni më të informuar mbi ato çfarë doni që të bëni, edhe më të sigurt edhe më me vendbesim në vetvete. Kjo është energjia e përgjithshme për secilin prej shenjave për ditën e sotme, ndonëse prandaj që të mbar bashkë me nesër.